Aksident i rënd në Saran, babai përplas aksidentalisht me makinë fëmijën e tij 3 vjeçar. Një aksident i rënd u shënua në Saran, ku një fëmijë 3 vjeçar u përplas aksidentalisht me makinën që drejtohej nga babai i tij. Më njëherë pas aksidentit, fëmia u dërgua me urgjencë drejt spitalit për të marrë ndihmën e parë. Më pas, 3 vjeçari është dërguar me helikopter drejt Tiranës për mjekim më të specializuar. Teksa ngjarja raportohet aksidentale, policia ka mbritur në vend ngjarje dhe po punon për zbardhjen e plot të rrethanave të këtij aksidenti.